Veçafrimeve në mercato që do të përforcojnë ekipin për sezonin e ri të Skënderbeut kanë filluar të mendojnë edhe për të ardhmen. Nëse vetëm pak ditë më parë korçarët ishin në dilemën e largimit të kapitenit Jorgo Meksi, një prej lojtarëve më të rëndësishëm të sezoneve të fundit, duket se Ardian Takaj ka vendosur veton për sa I përket lojtarit. Nuk do të ketë asnjë zgjidhje kontrate me Meksin, për sa kohë në klub nuk vjen më një ofertë rëndësishme financiare që mund të lirojë kapitenin nga kontrata me Skënderbeun. Të paktën ky është vendimi I drejtuesve të klubit që e kanë cilësuar mbrojtësin e krahut të djathtë të pashitshëm. Por nuk është vetëm Meksi, lojtari që ka përfunduar në listën e të preferuarve të Memelit dhe të presidentit Ardian Takaj. Të njëjtin fat duket se kanë pasur edhe dy ganezët, Alfred Mensah dhe Randi Dumfur. Të dy lojtarët në sezonin e kanë luar kanë qenë pika referimi në repartet respektive, ndërsa për këtë duket se drejtuesit Bardekuqi kanë cilësuar si të pashitshëm. Burime nga klubi bëjnë me dije se për dy lojtarët në fjalë, qoftë për Mensa ashtu edhe për Randin, janë gati kontratat e reja për inovim dhe dy sezonet e tjera veç ati që kanë parashikuar në kontrat. Të dy lojtarët ju mbaron kontrata me Skënderbeu në qershor të vitit të ardhshëm, por Takaj nuk do të rezikoj për t'i humbur me parametër zero, kështu që ka vendosur të nëzitoj. Pasi është konsultuar me drejtuesit e Mercatos dhe me Meli në veçanti, presidenti ka vendosur të artur inovimin për të dy futbolistët, me të mbëritur në Tropical, gjatë filimit të javës arshme, si Mensa, ashtu edhe Randi. Do të kemë për para kontratet e reja me një rinovim deri në 2024. Me këtë levizje, duket se Skënderbeu nuk e hum filozofin e kryua që prej filimit të menaxhimit të lojtarve dhe krimin e bazës të dur për të ardhmen. E ardhme e cila duket se deri në shkryrën e dënimit vendosur nga UEFA do të mbështetet e promovimi I talenteve të reja dhe shqitja e tyre me qëllime për fitimi financiar.